është arrestuar mbrëmjen e sot me ish zyrtarja Alda Klosi, të cilës ju vodhën sasi të konsiderueshme parash në banes nga pastruesja Rozeta Dobi. Policia ka ekzekutuar urdhrin e ndalimit të lëshuar nga prokuroria për Alda Klosin. Ndërkëto, në këto momente, ne do të kemi në lidhje direkte gazetarin e Euronews Albania, Eni Ferhati, për të na dhënë detajet më të fundit sa i përket, mund të themi, këtij urdhër arresti të lëshuar për arrestimin e Alda Klosit. Eni, të përshëndes, që mund të themi për këtë ngjarje të minutave të fundit, kur është marrë në pyetje Alda Klosi dhe kur është shoqëruar në komisariat për t'ju komunikuar arresti, ndërkohë çfarë ke arritur të zbardhësh deri në këtë moment? Përshëndetje, Alba, atëherë në orët e mbrëmjes është bërë edhe zbatimi i urdhrit të ndalimit lëshuar nga prokuroria Mira Zavalani, e cila po heton edhe çështjen e vjedhjes së shumave të konsiderueshme parash në banesën e Alda Klosit, pra liçenit artificial në kryeqytet. Në fakt, ish zyrtarja e lartë, e cila ka ushtruar funksionet në kryeministri, por së fundi edhe në autoritetin e mbikëqyrjes financiare, ishte regjistruar si person nën hetim nga prokuroria e Tiranës për akuzën e pasurimit të parave. Megjithëse asaj janë marrë disa herë deklarime lidhe për çështjen, me sa duket, Alda Klosi e ka patur të pamundur të justifikojë të paktën shumën për 120.000 eurosh që ajo pretendonte se ishin vjedhur në banesë nga pastruesja Rozeta Dobi së bashku me djalin e saj Javier Dobi, të cilët vjojnë të jenë të arrestuar për i disa javësh, edhe pse gjykata e apelit nuk ndryshoi masën e tyre të sigurisë. Pak ditë më parë, në fakt, Alda Klosi i ka ndruar jetën edhe Xhaxhaj, saj të cilin ajo e kishte përmendur në deklaratën fillestare se ishte ai personi i cili i kishte lënë shumën e konsiderueshme të parave për ta mbajtur në shtëpi dhe për të rregulluar banesën e tij në Tiranë, por edhe për shkak të një sëmundje që ai vuante. Tashmë që Xhaxhaj i saj ka ndruar jetën, me sa duket prokuroria nuk e ka besuar këtë arsye apo alibi të ngritur nga ish zyrtarja e kryeministrisë dhe ministrisë së ndërtimit, duke e arrestuar atë në flagrancë me urdhën e ndalimit. Ajo mbahet në drejtorinë e policisë Tiranë, atje ku pritet të komunikohet akuza. Do të mundësohet një avokat në rast se ajo nuk do të ketë një të tillë, dhe më pas do të transferohet në bllokun e sigurisë atje ku mbahen të arrestuarit deri në ditën kur do të dalë para gjykatës Tiranës, ku prokuroria me shumë gjasa pritet të kërkoj masën e arrestit me burg për të, dhe më pas do të jetë gjykata ajo që do të vendos. Por ajo çfarë mund të themi është fakti që në fakt të pritej një veprim i tillë i prokurorisë, ndoshta jo me këtë masë, po themi represive, siç është ajo arrestit me burg, ndoshta mund të ishte zgjedhur një masë tjetër sigurie, siç mund të ishte ajo arrestit në shtëpi.